lezoje surën Fajr. Lezoje surën Fajr. Çka ka përmendë Allahu gjatë surën Fajr? I ka përmendë 20 meçë. Si i ka përmendë? Dhi Hijr. Njëri meçë, Dhi Hijr. Çka do të thonë Dhi Hijr? Ai i cili çet vetit pengesa. Pse pengesa, Allahu? Sepse fjala aql në Kur'an do të thonë me munal, me lidh diçka dhe me nal. Kafshës kur t'janoje arabi atë litarin të koka e vetë për në përmjet të cilit litar aje frenon ata qasaj qati frenit ja ka vënue disa për e emrave. Emri parë është akl, akl, lidhe. Edhe e dyta hakeme, hakeme. E hikmeti që shithojnë? Hikme. Vetëm ndryshojnë zanorët. Hakeme, ajo freni me të cilin nalët kafsha. E ajo me të cilin nalët njerë që shithojnë? Hikme. Dhe më dhe zër, akli, mendja në Kur'an a munal, a mendja në liberalizm si jo më shprenuë. Qka të dhvjenë në men thuje, qka të dhvjenë, ata hapjen e quajnë mendje. Ndërsa na, qka dhe quajnë? Frenimin. Dhe zër, nëse njani thot, unë e bëjt qka du. Edhe njani thot, unë nuk bëjt bëjt qka du, po qka du të me bëjt. Cëllin të e latron? Qka thot, qka du të me bëjt, ma i me që mu duke ka. A sot dhe zër, u shbo trend dhe modernitet, qfar, nëse njani thot, unë e shka du baj. Në gjerëm të revizora që. Në thërëm në mision të të kazoj se qështë duhet më ka. Se, që unë baj shka du, unë ngoj shka du, unë zoj shka du. Edhe këta mundohet dhe zër, qfar, edhe ajtë përshemull mundohet me plasue, se kjo është të një mirë. O njeri po baj ka shka doje. Jo, vëzë, nuk ka njeri mesim që ka ban shka doje. O është njeri mesim a i cili ban shka duhet me ba. E aj shka duhet me ba, vëzë, ka shumë frena. A ka mundësi ti sot në dunja me ble një kërë, një vetur, edhe mi thonë ati, hek mi frena se su më duhet. Frena, theke. Veç gazin lema. O që dhe, së mujme të ashtë pa frena. Shqy, vëzë, njetën e kësaj bote, na nuk pranëna me vetur pa, ma dje, vëzë, me ligjet e njerëzve, ti nuk mundësh me dal. Leni këto muhabete që ka bohen dalaverat e në për administrata. Po teknikisht, kerri, vetura, zgudzon me dal në lëvizje, nëse nuk i ka frenat. A ti kur e merë registrimin, qka të kontrolon dhe? Se jeni kresora, a frenon ki? Dhe ku të përmlerësh, a dimunal, a s'dimunal? E dhe që paramendo, tash paramendo, mi thonë dikujt, e kishte një kerë, pa frena. Edhe me thonë, kështë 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 kërë më të mirë. Sa të do më kajnë i mirë? A që ka thotë, po pa frejna ka në me vëllë. Po këtë mëtë ka. Këtë ku dalën uve, na kështë ishme organizu krejtë qyteti, mi thonë, nalu marë nalu se ti i mitë njerëzit. E dhe zërë, pse kur o të njeri pa frejna e lefdrojna? Kështë të një, që kështë ka frejna heqë? Ma aburi madhë ka në ke. Nuk është kështë, e kundër ta është. A i cili ko hikme, e nalë vetën, nalë, e kur ta nash vetën, që ka thonë për nga mërë a.s. Lejse regjullu nuk është bura i cili është e shedidu më sëra. A i cili është në mundje. Thot, haci matë në muskullat. Lejë muskullat, Allah. Lejë muskullat. Qëka thamë a i cilë asa? Por i fuqishëm a i cili është, qëfar? I cili gëlltet. A pra, e kipa, kur ti freno, kur ti gjuhësh me fjallë, gjuhësh me akuza, e ti e gëlltit. E gëlltit, e gëlltit, këti që më barkë ato. Kjo dhe zërë është urëcija. E njën i thotë, si kur që i thanë, Ahnefit ibn Qajsit. Më zgabon me ma thonë, njën i thotë për tëne, një fjarë që ti thanë dhejt. Tha, së është interesant kjo. Interesant është mi thanë ti dhejt, nështë ta thamë ashtë janë. Shtë është interesant. E dhe zërë, nëse na nuk pranëna me pas veturën tonë pa frejna, po epshët tona pa frejna, teka tona pa frejna, duhet mi avendus frejnin.